Shumë palate në qytetin e Durrësit vazhdojnë të jenë të rrethuara me shiritin e kuq që tregon vijën e rrezikut. Por sipas banorëve, ende nuk ka një raportim të qartë për gjendjen e tyre, çka i bën ata të jenë ende të friksuar. Por nga ana tjetër, deklarojnë se janë rikthyer për të jetuar në apartamentet e tyre pasi nuk kanë asnjë rrugdalje tjetër. Pjesërisht, pallati ynë është kualifikuar i banueshëm, por nuk kemi asnjë përgjigje të saktë nga inspektoriati i ndërtimit që të thotë ky do bërë kjo, do bërë kjo, do bërë kjo, dhe kryesisht neve shqetësimin e kemi tek katet e para, sepse janë hapur në kohën e ndryshimeve demokratike dhe janë bërë të gjitha BDV që i kanë dhënë me qira dhe janë të gjitha bosh. Tash ato në qoftë se do bëhen sipas projektit që ka qenë fillimisht i ndërtuar, ne kështu duam të bëhet, që të jemi të sigurt. Kjo që pallati është ende me shirit, ju jeni futur brenda, jeni flini aty? Jemi futur brenda sepse s'kemi ku të shkojmë. E ka një kryqë jeshil atje, po se në zgjendje është, se si është, këtë se di. Kemi asë një akt, përveç se atyre që kanë ardhur ekspertët që qenë që për jotë me që i lexonin ajo dhe se qa shkrojtë, se qa bërnë, nuk ka ardhë njëri tjetër, nga thotë që është gjendje aty, do bërë kjo dhe në të mbledhin ma djetë. Kjo është qëllimi, ne nuk kërkojmë në gjithë tepër, por dhe të si jemi në ajer. Kjo është. Si kaloni netët në shtëpi? Po jo vetëm të frikshëm, po kemi dhe fëmijë që vinë i marrin nga shkolla tjetër dhe kur shikojnë gjendjen hyrjen e pallatit, u bubuthën.